Kiara dhe Luizi janë mërprindër për herë të parë ditën e sotme, ka qenë Kiara ajo që e ka konfirmuar lajmin e ëmbël duke postuar në Instagram një foto ku duken duart e saj të Luizi dhe të vogles së tyre. Bashkangjitur moderatori e kanë dar datën e lindjes së vogëlushes dhe emrin që kanë zgjedhur për të. Ata kanë vendosur ta quajnë Luna Marie Ailey. Por përse ky emër? Por nëse kthehemi pas në kohë, emri i parë i vogëlushes ishte zbuluar nga fansat pasi vet Kiara në një intervistë për Bora Zemanin tha se preferenca e të dyve ishte që emri të fillonte me shkronjën L. Dhe Kiara në atë intervist kishte të vendosur në qafë një hën, ku shumë fansa e lidhen me emrin Luna, pasi Luna do të thot hën. Por jo vetëm kaq, edhe tek videoklipi i këngës më të fundit të Luizit shfaqej emri Luna, e sa i takon emrit Mari, stërgjyshja e Kiarës e ka emrin Mari, të cilën çifti vetëm para pak ditësh vendosën ta vizitonin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.